Ekskursioni i nxënësve nga shkollat shqiptare nga trojet në objektiv kishte planifikimin e vizitave në vende atraktive, sikurse në kopshtin e lojrave, ku ambienti atraktiv ishte tërheqës jo vetëm për fëmijët, po edhe për të rriturit. Vizita në kopshtin zoologjik krijon bindje për secilin vizitor, aty mund të sheh lloje të ndryshme të gjallësave të egra, ndërsa loja atraktive e delfinëve si një atraksion i veçantë. Edhe fusha e blertë solli atraktivitet nga grupe të nxënësve. Lozën futboll e që nuk munguan as medaljet si një dëshmi e pjesëmarrjes. Ka një pjesë shoqërimi shumë të mirë, është kisha me thonë një urë lidhse që lidh të gjithë së bashku. Se siç thuhet edhe të gjithë e dim, sporti bashkon, edhe neve po na bashkon. Ky ekskursion i tretë për ne është diçka më e veçantë, meqense se gjithë janë shumë veçantë, sepse tash ne kemi prit bashkëdhetarët tonë nga gjitha trojet shqiptare këtu në Gjermani. Shumë ndjehem të shoqëruar edhe kjo na bën të ndihem shumë mirë edhe krenar. Edhe shfrytëzoj rastin t'i falenderoj në mësuesit për këtë punë shumë të madhe edhe këtë ëndër shumë vjeçare, se kjo ka qenë për ne edhe një ëndër që bashkëdhetarët tonë, shkollat tona nga Ardheu të vinë edhe të vizitojnë edhe Gjermaninë, shkollat tona. Ambientet natyrore dhe mjediset ekologjike ishin në objektiv të mësues Lulzim Çallaku, që të jenë të vizituara nga ekipi i mësimdhënësve të shkollave shqipe në Troje. Ndërsa përkushtimi i Këshillit të Prindërve ishte që mikpritja të ketë natyrshmërinë e saj, sikurse vëllai tek vëllai. Muj me thonë shumë bukur kemi kaluar, në përshtypje na ka bërë që komunikimi mes fëmijëve tanë janë angazhu ma shumë në gjuhën shqipe. Besoj që dhe fëmija që ka qenë të na unë dje mirë, unë për vetje ka qenë sikur më kam fëmija i dytë, djemt, Hadin e kam mësafër të one, shumë djali hareshëm, i zgjuar. E na bajkatuar me një person që kurse kemi parë me parë, jemi njoftuar me prindrit e tij, kemi biseduar mbrëmje, mas aktivitetëve, ka qenë shumë interesant dhe më e mira është që ata na presin kur na kthehemi dhe na presin që t'i takojmë edhe ata. Si nane 4 fëmijëve edhe si gjyshe jam shumë e lumtur që kam pas rastin edhe privilegja për mu që e kam përjetu shumë ndjeshëm
këtë ardhjen e juaj me këta fëmijë të mrekullueshëm, po gjithashtu edhe tonë kanë qenë shumë të mrekullueshëm. Kjo ishte sikur kthesa, sikur kthimin që e bëm kur ishim edhe na në fund të marsit, në ekskluzion në Kosovë, Shqipëri, Malzi, Bujanovc. Kjo është pak që kemi mujt me bë. Është koha shumë e shkurt ku e kemi realizu krejt këtë program, po besoj që kena me pas hala dhe më mirë. E di që këta na e kthejnive. E kam një freski tjetës edhe i kom thonë mësuesëve edhe i kom thonë nxënësve, e kam prit, po kjo e ka kalu edhe pritshmëritë e mia, ka marrë diçka shumë të mirë se ka qenë java shqipe, gjuhës shqipe. U fol shqip gjithkund, shpiton, kur i kemi qenë bashkë edhe ka qenë diçka jashtëzakonshme. Për mu do t'jetë një pjesë e jetës teme që ka ndodhë një herë dhe nuk di a do ta përjetoj të njëjtën. Edhe besoj që miqësia, lidhshmëria familjare me çdo tjetrin do t'jetë, amo ka qenë jashtëzakonshme për mua. Është diçka që nuk shprehet me fjalë. Është ajo që e ndjej këto, fjala faleminderit nuk është ajo se përmbush ato që e ndjej. Është diçka që ka me bëj gjatë gjithë jetës me vete. Kjo është sikur trojë shqiptare erdhen të na. Jo, familjet, këto 20 familje sa i kemi, po ka ardhur trojë shqiptare të na. Kanë ardhur ata që neve na mbushën jetën. Nështë ka dikush që nuk e viziton vendlindjen çdo vit, nëse ata janë, atëherë kanë pas rastin me përjetu këto. Unë jam shumë e lumtur se nëse kalojnë në Ulqin, unë e di që kam e thirrë mësueset e Ulqinit për një kafe, për një drekë. Edhe nëse më zë natë atëherë, unë e di që në Ulqin kam 2 shtëpia. Ashtu edhe në Kërçovë, ashtu edhe në Prishtinë, ashtu edhe në Shkodër, ashtu edhe në Kaçanik. Kjo është diçka që lidhjet familjare janë shumë të mira edhe janë domosdoshme se i kemi familje, amo kjo lidhje që u bë mes nesh, kjo është diçka qaq delikate që nuk muj me përshkru dhe me fjalë. Ekskurzionet e realizuara kanë dimension të rëndësishëm. Ato janë në shërbim të fuqizimit të bashkëveprimit për shkollën shqipe, pa dallim ku zhvillohet procesi mësimor e sidomos në Mërgat. Na pritën sikur kishim vite që ishim pa, që ishim taku, edhe tamam të njëjtës gjuhë, të njëjtit kom. E ndjem me veten si në shtëpinë tonë, jo vetëm unë, por edhe nxënësit e mi. Gjithashtu në vite shumë mirë kur i shikosha duke u bisedu, duke u përzi në për aktivitetet të ndryshme, duke shpreh vetë dëshirën për të marrë pjesë në këto aktivitete. Gjithashtu edhe du të falenderoj shumë organizatorin kryesor të këtij takimi, Lulzim Çallaku, të këtij binjakëzimi, si të thush, Lulzim Çallaku, i cili i ka mirë organizu deri në hollësitë më të vogla, këto 6 ditë, 7 ditë sa po rrim ne këtu. Një perfekcion, qoftë edhe bashkëpunimi, po më pëlqen shumë bashkëpunimi me prindrit që ka, relacionet që kanë me prindrit në janë gjendë shumë pranë, edhe fëmijët që kam unë janë duke u nis shumë mirë si në shtëpinë e tyne. Po të them, është një eksperiencë e jashtëzakonshme, edhe mezi presim që t'u kthejmë edhe ne kur vinë në Shkodër, që tani po mendoj se ç'a duhet me bëa ne kur vinë këto, me jo shpërbly sa do pak. Është një eksperiencë e jashtëzakonshme. Nuk do të kisha dashur me kanë diçka më shumë, është mjaftueshëm, bukur, mirë, shkëlqyeshëm. Me shkollën tonë, shkollën Regji Rushit Zajazi, bashkëpunimi ka filluar që në vitin 2008. Domethënë është një bashkëpunim i kahmotshëm që kemi ndjerë kënaqësi për të filluar dhe për të bashkëpunuar së pari me zotri Kemal Çallakun, e përsëris disa herë për arsye se ka qenë iniciatori për të filluar këtë bashkëpunim me shkollën tonë dhe pastaj brez pas brezi themi që i ka vazhduar edhe pasardhësi i tij, zotri Lulzim Çallaku. Dhe ndjej një falënderim të veçantë për këto për të dy të them zotrit që bashkëpunimi është thelluar dhe është vazhduar gjatë gjithë këtyre viteve me shkollën tonë.
prej ditës së parë kemi realizuar projekte të ndryshme, vizita të ndryshme këtu në Gjermani, duke udhëhequr nga mësues Lulzim Çallaku dhe po ashtu ka qenë një ngrohtësi që nuk kemi pasur dallime të themi për asnjë pikë apo asnjë po, për atë që kemi menduar që ndoshta nuk do e gjejmë vetëm, po gjithmonë ka qenë ajo ngrohtësia, mikpritja që i ka karakterizuar të gjithë këto dhe është realizuar në mënyrën më të mirë të mundshme, themi. Më lejoni të falenderoj edhe një herë mësuesin, i cili duke parë vullnetin e të gjithë prindërve, të gjithë shqiptarëve, afaristëve, prindërve, që na kanë lënë përshtypje dhe impresionet të pashoq, nuk mund të gjejmë fjalë. Fjalët janë të varfëra dhe të pakta, sa i takon mikpritjes së tyre. Janë të gjithë të gatshëm të kontribojnë për gjuhën shqipe, për fjalën shqipe, për vëllazërinë, nëse mund ta quaj kështu. Ky projekt, kjo urë lidhse ka lidhur fëmijë të trevave shqiptare kudo që kanë marrë pjesë, por edhe ato të cilët janë në mërgim. Ku më bukur se sa po vjen fundi i këtij rrugtimi dhe shohim lot në sytë e fëmijëve tanë për një ndarje pas një jave me të gjithë ato shoqe të cilët i kanë krijuar gjatë kësaj jave. Do të thotë kjo besoj që kanë krijuar shoqëri zemrës, besoj që do të qëndrojnë gjatë me vite, ndoshta përjetësisht shoqëri të tilla. Ky aktivitet vërtet për fëmijët tonë, për shkollën tonë, është më se e mirë se ardhur. Mund të themi se ky aktivitet i kalon krejt dimensionet, jo vetëm në aspektin edukativ kulturor, por edhe të identitetit kombëtar për fëmijët që i kemi këtu të bashk adetorëve, por edhe ardhja e fëmijëve tonë këtu ka qenë një emocion i veçantë edhe për neve dhe për fëmijët. Besoj që këto janë mënyrat më të mira se si ruhet identiteti, se si ruhet gjuha shqipe e bukur. Këto bashkëpunime sjellin edhe profite të tjera, të natyrës se fëmijët tonë nga Kosova, këtë rast që kemi ardhur nga Shqipëria, Maqedonia, Mali Zi, e shohin se edhe pse larg dheut, edhe pse të integruar në shtetin gjerman, fëmijët tonë bëjnë shumë përpjekje që të ruajnë identitetin e tyre, të ruajnë gjuhën, edhe përmes mësimit plotësues të gjuhës shqipe, po edhe përmes kulturës në përgjithësi, dhe kjo na bën të ndjehemi shumë të lumtur. Këtë javë në çfarë emocione kemi kalu është e papërshkruar dhe kjo fal krejt punës, përpjekjes, angazhimit të mësuesit Lulzim këtë rast bashkë me Këshillin e Prindve dhe afaristët kudo që i ka afër të komunitetit shqiptar. Vërtet ishte një javë që do të mbetet në kujtesë të gjatë edhe për fëmijët tanë, të cilët sot janë në familjet shqiptare, po edhe për neve si staf që kemi ardhur me fëmijë. Një eksperiencë e cila mbetet në mbamendje është lundrimi me anije. E derisa ekskurzionit po i ofrohej përmbyllja, mësimdhënësi Lulzim Çallaku konsideron që mbështetja e tij janë këshilli i prindërve të shkollës shqipe në Gjermani,
dhe besimi i fituar nga kultivimi prej kohësh nga jati Zotri Kemal Çallaku. Unë do të quaj këtë javë si një orë e zgjatur mesimore, kështu edhe prezentova kur erdhen këta nxënës nga fiset e ndryshme të atdhejut tonë. Unë jam sot më që i lumtur, por edhe i emocionuar që arritëm së bashku, duhet të them në numrin shumës, që arritëm së bashku me prindrit, me këshillën e prindërve, me humanist, donator, që t'i presim këta nxënës, të bëhet vizita e kthyese këtyre nxënësve, sepse unë pata fatin t'i vizitoj këta shkolla dhe në prill të këtij viti me një grup të nxënësish nga shkolla që unë drejtoj, dhe themi që jam i lumtur që arritëm që mikpritjen e tyre t'u kthejmë. Në kohën kur babi priste fëmijë me shkollën e tij atëherë, ku ishte në marrëdhënie pune, ai atëherë ishte edhe misioni i me nxënësit të dëshmorëve të luftës së fundit në Kosovë. Dhe ato emocione unë nuk i kam harruar, ato më kanë kalitur, ato i barta tani edhe duke u rritur me vete dhe them që po, për mua ka qenë një fat i madh që jam rritur në një familje kombëtare që gjithçka ju ka dedikuar frymëzimit kombëtar në këtë familje dhe unë pata fatin që tani këto njohuri, këtë eksperiencë që unë kisha me prindin tim, t'i barti në këtë qytet ku unë jap mësim, edhe t'a barti tek prindrit, po edhe këta me entuziazëm shumë të madh e mirëpritën dhe më mbështetën, që jam shumë mirënjohës. Kam një obligim moral që rrugën të trasuar nga babi im ta vazhdoj, së bashku me nusën time, dhe unë i kam thënë babit, babi ti i bëre 30 vite në arsim, unë kam edhe 30 vite tjera që të bëjnë arsim, po dua ta shkelim një shekull arsim në gjuhën shqipe në Mërgat. E mësues Kemal Çallaku në ambientet e tij në vendlindje, në fshatin Gajre të Kaçanikut, pa modesti dhe me emocion, thot se është përmbushur. Me që pasardhësit e tij në Mërgim, jo vetëm që flasin rrjedhshëm shqip, por edhe ligjërojnë për nxënës shqiptar në gjuhën shqipe. Lulzimi ka shku si fëmijë 7 muajsh në Gjermani dhe ai investimi im ka qenë fëmijë. Dhe më thonë fëmijët tonë vazhdimisht edhe gjithmonë i kam lidhë me atdheun. Dhe kjo ka qenë ajo mençuria ime më e madhe dhe investimi më i sigurt dhe më i mirë i imi që e kam bërë gjatë gjithë asaj periudhe. Më në konsideroj që janë pasuria më e madhe e imja. Ai kam mbaruar shkollën në universitet, kam mbaruar gjuhën gjermane prej klasës së parë deri në universitet, por ka vizituar shkollën shqipe dhe ka qenë shumë i afërt me mua në bashkëpunim, kështu që po them shumë sinqerisht si është kompetent për gjuhën edhe që e flet edhe që e shkruan, ka kompetencë për mësimdhënien ku atje punon. Natyrisht është vlerësuar prej institucione gjermane atje se përndryshe s'kish mund të punoj me nxënës shqiptar. Një udhtim i paharruar një javor, i mbushur me emocione, buzëqeshje dhe kujtime, do të mbetet gjatë në zemrat e fëmijëve, prindërve dhe mësuesve. Pas ditëve të kaluara, u krijuan miqësi të sinqerta, u forcuan lidhje shpirtërore dhe u ndërtuan ura që nuk i ndan as koha e as largësia. Bëheni djemë të mirë, vajza të mira, që mos të na harroni ne këtu që jemi, bëhuni profesionistë të mirë, ta çoni vendin përpara dhe ju uroj gjithë të mira. Unë më shumë nuk mundem sot të flas. Lotët në sy, përqafimet e gjata dhe fjalët e mira të shkëmbyera në fund të këtij ekskursioni dëshmuan se zemrat shqiptare rrahin njësoj kudo që jetojnë. Kjo nuk është lajm të mirë, por vetëm një mirëpafshim për t'u takuar sërish sa më shpejt.